Welcome to Team. Jeni sërish me ne, jeni sërish me këndo këngën time në episodin e 7 në brëmjën e Redon Makashit. Një kantautori i cili ka definuar muzikën e fillim viteve 90, mes viteve 90 dhe është shumë e thjesht për të kuptuar si e ka bërë, mjafton t'ju them që ai ka filluar të kompozojë në moshën 8 vjeçare. Unë nuk e mbaj mend çfarë po bëhej në moshën 8 vjeçare, Redoni kompozonte. Tani, do të vazhdojmë me një këngë e cila është më vonë, më afër ditëve tona, e cila ka edhe një video. Dhe do të qëndrojmë pak pastaj tek videot si koncept, por në fillim ndjekim përse më bëre të urrej. Tani, po, meriton të gjitha pa diskutim. Kam një pyetje. Mirë instrumentet e tjera. Po pianon në majtë e shkëmbit, si gjithët? Ne, historinë vetë ajo është, piano është një histori më vetë, ku në fillim kujtun njerë disa miqtë e mi, kujtun se ishte bërë me montazh. Po, si thua, videoklipi, ka qënë videoklipi imi parë dhe pak i mundimshëm. Në piano është historinë vetë të njitë. Si shto vepër e parë, do ishte pa diskutime e mundimshëm, po mu përgjish për pianon, se për të jem kurios. Sa veta përfundua në spital mbas i gjithë pianon në majt i shkëmbi llogara. Problemi ku është legu dhe pianon në gjithët. Morëm i piano diku, që i thërje ka qenë i piano, sepse piano në brëndësit saj ka trupin me veshë për hekuri që kushton mashallahja i 100 kilat, është gjithë shka trupin me telat, me gjërat, a ju hoqë, nuk kishe shanse që të ngrije bashkë të, dhe më thonë piano është butaforia, nuk është, më thonë, shpjanë për qënë, për pa ata. Djetë që është, klip, ne si një brez jemi rritur dikur me këngët e video e klipëve të rockut, Bon Jovi, që ishin këto në për shkëmbinë, për këtë, ishin në këto në... Agresive dhe... Agresive dhe ideja, pjesët të gjërën sa më lartë, në për kula, ose në për... Si të mos më pëlqenë dhe shpesh, më thonë të shivja këto klipet që ishin këto shkëmbinë. Gjëra që në atë kohë ishin... Për ne Shqipëri ishin të paprekura, dhe janë të vështira për të realizuar, dhe sot e kësa dite. Bota sot i realizon në studio dhe thjesht i... Në gjithë një imaj ka pas, CGI... Kurse kjo është biofare, kemi shku aty në për gjarprinë, për ferran, në për shkëmbinë, dhe ishte vërtet, ishte një gjirim që fillum nga mëngjesit dherin dark, gjirum e të nesën prapë. Video është e rëndësishme, kjo ishte video dhe e parë. Video e me parë, unë nuk kam video, me thëndre dhe shumë. Tu duhet të qëndroj pak. Ti ke shumë këngë që këndojnë nga shumë njerëz, po janë vetëm me vesh, nuk janë të para. Po, është e vërtet kjo. Ne kemi qënë një brez në cilët jemi rrit me imparedin, me radio, asë me televizor nuk arim të shqifin për arësue, sepse djetë që kanë qënë kohët që i shqifin dyshin e slavit me kanoqe, me këto italin, me orare, caktuar se futës e pipa jo, dhe në orën 5 ishte jo. Kishte dhe bilet dhe televizori në orën 10 marron të programin gjumë gjithë. Përse që dojë të bëjët i basurës dhe? Jo, po të gjumë. Që kam lafi që gjdoj gjë ishte me radio. Pak të radio ishte i vetëmi element që ne digjonim dhe në basurës 10. Dhe si tuash, i miritur me një frym tjetër më tepër këngët të digjoheshin se sa të shiojshin. Kurse një ka ardhkoa që këngët të shiojn, të digjoheshin, dhe figurativisht dhe të shiojnë dhe muzikalik e mira është tjenë të dyja bashkë. Po sot jemi në një kohë që më tepër janë anët vizive që e shesin një këngë dhe kur së shkëngë. Unë e kuptoj që ti e një politikant potencial i erë zakonëshëm sepse mu përgjigje pa mu përgjigjur. Po më të përgjigje shumë bukur. Pengu. Pengu, i kujtë. Nëse ke, cili është? Po një klip? Për qëfar të duesh ti? Në gjithë karierën të ndë muzikore. Janë, sepse shumë këngë të mjetë nuk kanë klip. Kjo është një pengë, më të më. Ja mu përgjishë për në fundë, Redon Makashi, për për shumë, si mund tjetë dikur lëmbi me ndjejën e saj pa një klip. Është gjuna. Si mund tjetë vjeshta pa një klip. Janë këngë të cilat kanë brënda dhe vetë klipi mund tjetë një mini film i brëndshëm. Dhe për këtë jam... Nuk kanë qenë mundësit e mija për të bërë klipe, vetë mundësit që më kuriu u kriua kjo klip për sembrë të të rej, e cila kjo këngë për fatë mi ka fituar dhe shpinë parë ke koncertin pra verës,
Dhe ka qenë viti fundit që është mbyllur cikli e koncertit primaverës. Më thënë, është mbyllur pikërish me cmimin e parë të përsemur të të rej. Mirë, e faktikisht, video është shumë rëndësishme. Rëndësit e saj do e kapim edhe pak më vonë gjatë programit, por tani do të kthehemi te Kingeri. Dhe para se të vazhdoj me Marion, unë dua t'ju njoh me Dex Alginën, është painkilleri më i ri i hedhur në treg, ardhur si rezultati i përmirësimit të molekulës që na lehtëson dhimbjen. Në një dozë më të vogël, por për të njëjtin efekt dhe me më pak efekt anësore, sidomos në stomak, Dex Algina është kampion kundër dhimbjes. Tani ftojmë Marion. Mirë mbrëma, Mario. Erdhi momenti yt, po. Kemi një këngë që flet për refuzimin. Në fakt ne refuzim nuk marrim vetëm dashuri, por pothuajse çdo ditë në çdo gjë tjetër ton. Ti si e mendon këtë gjë? E ke ndjerë shumë refuzimin ti nga jeta jote, pritshmëria jote? Normalisht, sidomos te pjesa e profesionit, s'është se janë hapur gjitha rrugët, jemi munduar në fillim ja mbyll dyert derisa i ram me shkel. I hapëm se me zor s'bëhet kjo punë. E dum këtë gjë, kështu që përse më bëre të të urej e vitit 1998 e Redon Makashit son të vjen nga Mario Mancellia. Kënga është shumë ritmike, përshtatet shumë lojtim, ka dhe nuanca nga muzika blues dhe përshtatet si tekst janë shumë me melodin dhe njëkohësisht edhe me filozofinë e jetës time paka shumë. Është fakt që refuzohemi edhe refuzohemi të tjerët, kushdo që mund thotë kundër të nësh, një gënjeshtër. Nuk kam asnjë lloj mundësie të ndaj të jetë ashtu. Refuzimi është diçka e pashmangshme dhe është gati-gati e nevojshme për të ecur përpara drejt suksesit. Kështu që edhe kënga paka shumë këtë mesazh dhe përcjell. Ato kujtime që më letiva
se ti siamo e mia metti il collo da dado para se te scosti vai vedo ogni fiato se te gittie mia soia oh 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 Zemrën t'ine, t'i se nje Shko pasin e jetën tënde Shko se t'ore Ti mua mëso e në zëmje Da shubrin marën beve Shko pasin e jetën tënde Se të kam dashur vërtet Se të kam dashur vërtet Bravo. Bravo. Po, po. Bravo. Bravo. Bravo, faleminderit. Po, vazhdoj. Dio. Po, Mario, juos, Mario. Shumë faleminderit. Më duhet tableti më të? Duhet, tableti duhet gjithmonë, po. Mendova se mos duhet thonë ndonjë për Mario, përveç për Bravo, po ja. Gjithmonë jo, nuk ka problem. Po është një material pak sa pop rock, pak e vështirë. Që ka ulje ngritje, ka shumë tekst, që është vërteta, dhe mua më pëlqeu, më thonë, kishte momentet, kjo është e bukura e juaj, më thonë, se cili nga ju, si të mos në këtë rast që jeti tani, ti edhe nga vete jote, marë, jo redonin, më thonë, kjo më pëlqen gjithmonë tek një performancë, që nuk është të thonë, të kopjosh këngëtarin e cili e ka bërë, po të futesh ti vetë vetën, dhe kjo që bërë ti, mua më pëlqeu. Bravo! Shumë faleminderit, gjithë, shumë faleminderit. Ok. Gjithmonë zbresëm pastaj. Shu e nisë, zbresëm fund. Jo, por e pëse të zbresëm në fund të parë. Ato nuk e di. Sot aty dori. Po unë jam kurioze për atë notën lartë. Më dukë si kur i kishe në mëndyshje. Si jo, shkoj? Te i kisha shumë u largova nga mikrofoni, jo, e provova këshu. Pikërisht e përqeu, se është... E dua provova, pas teme që i kisha mirë. Jo, ishe mirë, sepse ajo... Do që në mikrofoni kështë e këfare, pas teme. Jo, se kur i afrë në lotët e larta dhe e vret mikrofoni, këshu që sa më shumë për të bërtatës, a i manëve shumë bukë me mikrofoni, që në kohën që duhet tjetë më shumë fuqi, duhet të largohet mikrofoni dhe atë e bërë ideali. Mirë, mirë. Është detyra më e vështirë që. Cila vendosja ajo, të bëhet. Tani neve do na duhet në fund fare të dim kush të emocionojnë më shumë nga të tetë. Apo jo. Po mirë, diskutohet ta bëjmë atë po. Përpara se të këndosh ti këngën, do të bëstaj në fund.
pjesën e këngën e katërt, bisedën për këngën e katërt, do e nis duke të treguar në fillim videon e këngës e katërt. Jo. Dhe kjo është një nga këngët që mua më personalisht më pëlqen, sepse ka shumë emocion, domethënë si material. Jo, se kam bërë unë, po edhe vetë kur këndoj më emocionon si material, sepse është një baladë e cila mësoj që ka arritur atë që unë kam dash të shpreh. Nuk kam asnjë pishmarrje për këtë tonë dhe kam kujtime të bukura me çunat e grupit. Biles kur i shoh më rikthen në ca ujra të cilat kur kthen kokën pas të emocionohen dhe ndihesh që mor është bërë diçka e bukur. Dhe Lot në Shi është një nga këngët e mia preferuara, me thënë drejtën. Sa herë që kam biseduar me artistë brezit tënd, mbase edhe pak më të vjetër, kanë qenë dy tiparet kryesore që janë përsëritur, kanë qenë leitmotiv. Frika nga censura, nga regjimi, nga herët, dhe pastaj pak më vonë mungesa e instrumenteve. Po. Sa e vështirë është për kantautorin tani? Domthonë, Redoni s'ka një instrument. Ku e gjen? Si e bën? Fatmirësisht i matë më teatrë popullor atëherë, pati një rrugë në Gjermani. Dhe nga jo rrugë e shtetit, si që djetë, me vërshësi, mbleu një tastier, i Casio. E kam akoma në shtëpi dhe e kam si relike. Me atë tastier ka qenë dërë të parat që është futur instrument. Kitarët i mërshim Borg Sunday këtej, për shumë, unë kitarën e mërshë në njerë ke Francesc Radi që kur kishim një spektakl ose një aktivitet. Një herë e merre dhe Francesc Radi? Një herë morë, se pasaj sa hapte më derë. Se, kuptoj që këtë e bëj rrugë. Po, da një po si rrugë, normal. Edhe ka qenë gitarë shumë interesant dhe shumë e bukur, gitarë ruse, shumë e bukur, që ndoshta dhe i e kishe si personale, si thuash, jo gjithë gitarët ishin si punë e kitarës Frankos. Po, baterist, Geni, shoku im, nuk ishin bateri, i përvizon të duke mund të sa e stiqe. Më thonë, nuk ishe bateri, ose kishe vini trumpet. Dhe të pyës Antione, pas të se si bëhet me jastëk bateria. Nuk e... Bote. Vine, pak e vështirë, për nesë. Tëra stiqe, ideja që kjo është trumpeta, kjo është pjata, kjo është... Ideja kjo kishte në kokë. Me sikur. Me sikur, po. Kjo tastiera ime kishe maksimumi 50 tinguj, që 50 tinguj ishte atëherë. Ishte luks. Kitarët ishin të sajuara vetë jam edhe kitaristët që kishin. Dhe komshit sigurisht që një dy binin derës që thonin me aftë na çmendët, më thon. Aty ke gati im poshtë kanë tre palë komshi që janë ndruar, të më thonë, nga zhurmat që bosh një tonë në dhomën time. Shitet shtëpia se bërë muzikë Redoni. Tjerë, si nuk shitë jo. Dhe ishte, tani, ishte i moment që nuk ishte orar, sepse... Ishte ora gjumit, ora gjumit e drekës. Faktikisht ishte problemi, sepse bateristi i shoku im që Geni që ishte ushtarë. Dhe ati i duhe që të hikte nga ushtëria fshehurëzi, për të ardhur në provë. Don Geni. Po, dhe si përfundim duke nga që ikte shpesh, aty vuni barrierë të cilën nuk e lanë më të vinin në Tiranë, sepse ishte në periferi të Tiranës. Si përfundim ky uaratis nga ushtria, kërkonte ushtria të policisë ushtarake, dhe ky u strehua në shtëpinë time derisa mbarumi që zum kongë donë festival dhe than ata oficerë, sikur që ky po i bika xhezën në festival. Thotë kjo që ka, ja ku ne kërkojmë ne kjo që ka mu përball nesh. Si ke përfëdhime e kapën, po shkova... E kapën, e arrestuan. Arrestuan, po sigurisht mu desh mu të shkoja dhe të bisedoja, atere mi disë shumë biseda. Ishte aman se duhet të ndojmë prapë në festival. Po, njëse si kjo i bërim, njëse se i dhanë më shumë leje pasaj dhe lanë më të qetë për të... Vo që më tojë një histori për shkumë në reparti në shtarak. Aty ishte një reparti që ishte piku
i vapës, me, nuk e di me që ka shku me trenas, në kujtohet mirë, me që, po, maj me që përfundohet aty dhe vdiqa për uj, edhe shkoj një rubinet për t'pi uj, dhe më tonë ishë një qisterën e madhe, apo qisterën për t'pi uj, kër u di gju, hej, më s'pi uj ty, se qashet, ishte uj me klorë, që të cilët që ushtarët më spinin, se ushtar. Ishin vite dhe ata si kam eksponent që po qesh në sallë, kam Kozetën, kam Altionin. Kuptohet. Ishte jo me klor, po ishte më shumë me klor, duaj. Që ishte ushtarët, më shumë klor se ujë të themi. Po, që ushtarët më për të shmangur efekte që kalonte në një si përfundim ti e pive, do të thonë. Jo, se piva. Nuk e pi, nuk e pi. Faleminderit shumë që ndave këtë histori me ne. Atëherë titujt e portaleve nesër janë e para Redon Makazhi streon të arratisur, e dyta të arratisur të arrestohesh nga Austria dhe e treta për pak sa nuk piu ujë me klor. Bravo. Ingeri me Jonën në qendër, patjetër i dëmshëm për meshkujt. Ingeri me Jonën në qendër. Edhe Jona son të ke marrë kitarën tënde. Më ke thënë në klip që je frumzuar nga vetë Redon Makazhi për të filluar për të rënë kitarës. Cilë është kuptimi që ke marrë sonte? Unë doja të thëja që kur përmendet Redon Makazhi, unë kam të ngulitur në tru imazhin që Redon është gjithmonë me kitarë se me piano, kështu që do dukej performanca e paplotësuar nëse s'do vija me njërin nga këto. Meqense Rej mori pianon, unë thash të merrja kitarën. Shumë mirë. Ndam punën. Dot në shi e Redon Makazhi të vitit 1995 sonte vjen nga Jona Petkolaj. Lot në shi është një ndërhitet e Redon Makazhi. Jam emocionuar nga që do vi për herë të parë në këtë emision me kitarën time, edhe besoj do jetë një performancë e veçantë për mua. Kjo është një këngë shumë emocionale, dhe për faktin se është një këngë dashurie, edhe një dashuri, një romantizëm shumë i thellë. Mendoj që është një ndër këngët më të bukura romantike që ka Redoni. Thank you.
Faleminderit. Shumë faleminderit. Më bërë për ujë, ja? Diçka po përgatit. Më bërë për ujë. E të bërë për ujë. Sa qef kam jo. Për artistët të rinë kështu dhe janë një këngë nga do e nisin. Dëgjon, kjo është një këngë për vokal mashkulli dhe shumë vështirë për ta thjellë një femër. Dhe e solli shumë bukur. Dërko, Redoni mund tjetë i pari artist që me zi pret momentin që do marri tabletin në dorë. Se fjalët, për këtë më emocione shumë sa s'kisha fjalë. Jo, në mundin e parë. Shumë falim dhe. Më duke të thonë shumë fat kitara, fjalët, do të thuash ta marrësh më shpesh. Ka më bukur se të thuash më emocionove, që të themë të e për unë të. Ne në fund fare këtë kërkojmë, që duham të dim se kush të emocionon më shumë. Në gjatë performantës të ndë ndjeva që si do flisja, në më thonë si do rritë flisja sepse më lepa fjallë. Kurime, Jona. Bravo, bravo. Shumë falim derit. Dhe ne do të shkëputemi, por për të rikësirë pas pak, do të kemi Mariona me Tohu që sjellë që më ndodhë pa ty, këtë kënga është njërë të Redon Makashit, dhe do të kemi dhe Gerald Murja që vjen me një version të ri të këngës Ndjej. Jemi në mbrëmjen e Redon Makashit dhe po këndojmë këngët e ti. Kthehemi pas pak, publicitet. Këndo këngën time.